Përshëndetje nxënës. Po takojmë sërish së bashku në lëndën e gjuhës shqipe. Sot do të analizojmë poezinë Genti bënte of e of. Të dashur nxënës, në vazhdim shohim disa foto dhe veprime të fëmijëve në bashkëpunim me prindër, mësues dhe shokët e tyre. Pas rëmujave që kanë bërë, janë bashkuar dhe kanë përmirësuar gabimet dhe rëmujat që kanë bërë. Në rastin 1, kemi Gentin dhe dhomën e tij, që është një rëmujë e vërtet, mirë po, në bashkëpunim me prindërit dhe familjarët e tjerë, ai ka vendosur të pastroj dhomën nga rëmuja dhe të vendos disa rregulla. Në fotën 2 kemi një klas që është rëmuj e që nuk është as pak të përshtatshme për mësim. Por, mendimin e mësuesës dhe nxënësve të klasës ju është kthyer pamja e jashtëzakonshme, po ashtu edhe këtu janë vendosur rregulla për mirëmbajtje të klasës. Kemi edhe fotën e tretë, ku është paraqitur një park i lodurave që disa fëmijë të papërgjegjshëm kanë bërë rëmuj në park. Mirëpo, pas një aksioni nga disa vullnetarë, parku ka filluar të ketë pamje tjetër. Në vazhdim shohim pamjet pasi kanë intervenuar dhe kanë punuar në grup disa njerëz në vende të ndryshme. Dhoma e xhumit pas pastrimit që bën të gjithë së bashku. Klasa jonë pas pastrimit nga ana mësuesës dhe nxënësve. Dhe parku i lodrave pasi u bashkuan të gjithë fëmijët së bashku dhe e pastruan parkun. Çfarë mendoni? Cila pamje është më e mirë? Kjo apo rëmuja në fillim? Çfarë mendoni? Sigurisht që kështu duhet çdo herë të jenë pamjet ku gjendemi ne. Në vazhdim do të bëjmë një analizë të poezisë Genti bënte of e of, por para se të fillojmë me analizën e kësaj poezie, ne duhet ta lexojmë atë. Më dëgjoni me vëmendje që të keni më të lehtë për të bërë analizën e kësaj poezie. Genti bënte of e of, sa nis dita të përhapet, edhe qielli bëhet blu. Diku larg, diku më afër, një zën dihet ku ku ku. Dhe nuk është ku ku mjaçk, dhe nuk është as ndonjë buf. Është Genti kërkon plaçkat, duke bërë of e of. Çu bën çorapet? Ku është flotoria? Kush mi mori librat, ku më zhduk vizorja, edhe pastaj klithit me ruar, ah, mësimi ka filluar. Të dashun zëns, filloj me pytjen e par, si nis dita për Gentin, i gëzuar, i shqetësuar, apo i lumtur. Gjithmon duke u bazuar në poezin e lexuar, i gëzuar nuk ishte, por as i lumtur nuk ishte, pra dita e Gentit fillon me shqetësime. Po pse fillon me shqetësime, e kini idejn? Sepse ka bërë dhomën rëmuj. Në vazhdim të dashun zënës, do të shkruajmë vargjet që shprehin shqetësim. Çfarë mendoni, cila pjesë shpreh shqetësimin e Gentit? Pra pjesa e fundit, për vargjet e fundit të poezisë shprehin shqetësimin e Gentit, ku thot, që bën qorapet, ku është fletorja, kush mi mori librat, ku më zhduk vizorja, edhe pastaj klithit me ruar, ah, mësimi ka filluar. Pra, kjo pjesë e poezisë shpreh shqetësimin e Gentit.
Vazhdim tutje me pytjen e radhës. Rindit dy arsye pse Genti ndodhet në një situatë të tillë. Tashmë ju e dini pse Genti ndodhet në një situatë të tillë, mirë po ju, së bashku me mu, do t'i shkruajmë dy arsye dhe arsye e parë është se Genti është një fëmijë dëmbel i cili ka bërë dhomën e tij shumë rëmuj. Ndërsa, arsyeja e dytë është, ndërsa, sikur mos të mjafton të dembelia, Genti nuk i dëgjon këshillat e prindërve të ti, të cilet gjdo herë këshillojnë që mos ta lën dhomën rëmuj. Pyetja e radhës, Genti shkoi me vonesë në shkollë. Si mendon ti? A e tregoi ai arsyen e vërtetë të vonesës? Nëse jo, çfarë justifikimi dha ai? Çfarë mendoni fëmijë? A e ka treguar arsyen e vërtetë të vonesës Genti? Mua nuk më merr mendja, sepse po të tregonte arsyen, do të qeshnin të gjithë me të. Vazhdojmë. Tutje ku ka marrë mendimin e dy bashkëmoshatarëve të juaj. Mendoj se Genti kishte turp të tregonte se për shkak të dhomës që kishte bërë rëmuj, nuk arriti në kohë në shkollë. Pra, edhe ky fëmijë mendon njëjtë si kurse jo. Pasi që ishte turpëruar, ai nuk dha asnjë arsyetim për vonesën e tij dhe kështu hyri kok ulur në klasë. Pra Genti nuk e ka treguar as arsyen e vonesës së tij. Vazhdojmë tutje me pyetjen e radhës. Lexo fjalit renditi sipas radhës duke vendosur numrat nga 1 deri në 6. Çfarë mendoni fëmijë se cilat veprime janë të parat nga Genti? Çdo herë përgjigjet kur jap, bazohem tek përgjigjet e bashkëmoshatarëve të juaj. Në këtë rast, një bashkëmoshatar juaj është shpreh në këtë mënyrë dhe ka menduar që Genti është një nxënës në klasën e dytë me vendos si 1-shin. Dytën, kur zgjohet në mëngjes, Genti nuk di nga t'ja filloj. Sepse, Genti nuk bën çantën gati në darkë. Ai nuk zgjedh as veshjet që do të vesh në mëngjes për në shkollë. Pastaj, pasi mbaron mësimet, Genti luan me lodra derisa i vjen koha për të fjetur. Dhe pas këtyre gabimeve që ka bërë Genti, Genti e kuptoi gabimin dhe vendosi të zbatoj disa rregulla. Po ju të dashur nxënës, a keni rregulla në shtëpitë juaja? Sigurisht që keni rregulla të cilat i kanë vendosur prindërit e juaj dhe që kërkohet në mënyrë më të përpikt t'i zbatoni ato rregulla. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, që është pyetja e 6. Diskuton në klasë me të tjerët për shprehjet e mëposhtme. Kemi shprehjen punën e sotme mos e lër për nesër. Çfarë mendoni fëmijë, çfarë nënkuptojmë me këto shprehje? Punët që kemi për t'i kryer në mbrëmje, ose pasi të vim nga shkolla, nuk duhet t'i lëm asnjëherë për nesër, pra duhet t'i përfundojmë në mbrëmje, ose atë ditë që na është dhënë detyra për t'i kryer, sepse nuk mund t'a dim se çfarë do të ndodhë nesër. Fillimi mbar gjysma e punës. Çfarë nën kuptojmë me këtë shprehje? Fillimi mbar gjysma e punës.
nënkuptojmë se në rast se kemi një rregull se si ta mirëmbajmë dhomën, si të bëjmë orarin, si të veprojmë gjatë ditës, atëhere edhe në mëngjes, kur zhohemi, do të jemi më të freskët, do të jemi më të qetë, dhe kur fillojmë mbarë, sigurisht që edhe dita do të na shkojë mbarë. Koha është flori. Çfarë mendoni për këtë shprehje? Koha është flori, sepse nuk kemi kohë për të humbur, njëjtë sikur Genti, që ka humbur gati gjysmën e orës, dhe ne për të mos vonuar në shkollë dhe për të mos humbur më shumë mësim, duhet ta organizojmë kohën me orar. Pra, të kemi të planifikuar çdo gjë me orar në mënyrë që mos të humbim kohë për asgjë. Vazhdojmë me pyetjen e 7. Shkruaj 5 rregulla që zbaton për të mbajtur pastër dhomën. Në vazhdim shohim një nxënës i quajtur Ajan, i cili ka shkruar këto rregulla. Rregulli i parë është që gjërat brenda dhomës të vendosen çdo herë në vendin e duhur, përfshir rrobat, lodrat, librat dhe të gjitha gjërat tjera në dhomën tuaj. Rregulli tjetër është të përgatitesh rrobat për ditën e nesërme në shkollë. Të bësh gati orarin mësimor që në mbrëmje, të përfundosh detyrat e shtëpis posa të vish nga shkolla, kuptohet që në fillim pastrojmë duart, hajmë drekën ose darkën dhe përfundojmë detyrat. Të lexosh çdo natë ndonjë libër para se të biesh në gjumë. Qen ka një rregull shumë interesant dhe shumë i mirë, andaj shpresoj që edhe ju fëmijë ta praktikoni të lexoni libra para se të bini në gjumë. Çdo mëngjes kur të zgjohesh nga gjumi, rregullo krevatin tënd. Edhe kjo një rregull shumë interesante, pra një porosie e mirë për ju fëmijë që nuk dëshironi ta keni dhomën rrëmuj. Vazhdojmë me pyetjen e fundit për sot që është vizato dhomën tënde. Çdo herë i referohemi fëmijëve të moshës suaj, i cili sot ka vizatuar kështu dhomën. Në fillim ka vizatuar një krevat, pastaj pran tij ka vizatuar një dollap, duke vendosur një pikturë dhe një orë në mur dhe dritaret. Shpresoj që edhe ju të vizatoni bukur dhomën e juaj. Të dashur nxënës, kaq kisha sa i përket analizës së poezisë Genti Bënte Of e Uf. Me porosin që edhe ju të mos bëheni si Genti, por të keni një rregull të një pastërti të dhomës dhe kudo që gjindeni, ju përshëndes dhe deri në takimin tonë të radhës, miru takofshi.